Kryeministër, faleminderit shumë për këtë intervistën për The Geo Postin. Pyetja e parë ime është, agresioni rus në Ukrainë ka filluar dhe është që një vitim tutje. Sa ka ndryshuar ky mozaik ballkanik prej fillimit të këtij agresioni dhe reflektimi kësaj lufte në Ballkan? Ju faleminderit edhe juve për mundësinë që t'ju drejtohem të shikuesve tuaj dhe mirë se vini në Kryeministri. Gjashtë shtetet të cilët janë në Ballkanin Perëndimor ende të paintegruara në Bashkimin Evropian, që të gjitha këto janë vënë para testit më të rëndësishëm pikrisht me 24 shkurt të vitit të kaluar, kur ndodhi agresioni dhe invazioni i pajustifikueshëm i Rusisë ndaj Ukrainës. Në këtë test u pa e qartë se 4 shtete qartazi janë kundër Federatës Ruse dhe për luftën qëllimtare të Ukrainës, fitoria e së cilës është emri tjetër për paqen atje. Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Kosova dhe Mali i Zi. Ndërka që Serbia nuk vendosi sankcione, nuk e dënoi agresionin, e këtë gjë ja kushtëzoi edhe Bosnjë dhe Hercegovinës për shkak se me Republikën Serbe aty, e ka të drejtën e vetës dhe kontrollon praktikisht edhe politikën e jashtme. Ndonë se Boshnjakët dhe Kroatët janë për t'i vënë sankcione Federatës Ruse, është pikrisht Republika Serbe që është krijes gjenocidale, e cila e pa mundësoj një gjithë të tjilë. Nuk është të çuditshme, sepse përderisa Kremlini synon realizimin e botës ruse apo ruski i mirë, Serbia, Beogradi synon që të realizoj botën serbe, që është një emërtim tjetër, një eufemizm për Serbinë e Madhe. Në shekullin 20, Jugoslavia është krijuar si platformë për Serbinë e Madhe, dhe në fund të shekullit 20, Jugoslavia është shkatruar si platformë për Serbinë e Madhe. Shkatrimi i Jugoslavisë edhe i Bashkimit Sovjetik, ndonë se nuk ishin të ngjajshme në karakter, sepse i Bashkimit Sovjetik u bë përgjithsisht në mënyrë paqësore, për dallim prej Jugoslavisë, pasoja rezultati është fort i ngjajshëm. Atje kemi Federatën Ruse me shtetet satelite rrotull, ose pseudo-shtetet, është Bielorusia, është Krimea e Donbasi, është Transnjestër në Moldavi, pastaj është Osetia Jugore e Abhazia, e kështu me radhë. Ngjajshëm edhe këtu në rajonin ton, shkatrimi i Jugoslavisë e solli Serbinë në qendër me tentakulet e saj, Republika Serbe në Bosnje, partit pro-serbe në Maltëzi, posaçërisht Fronti Demokratik, strukturat ilegale paralele të Serbisë në veriun e Kosovës, dhe kisha ortodokse serbe gjithandej edhe me ndikim të konsiderushëm në Maqedoninë e Veriut. Pra, shkatërimi Bashkimit Sovjetik e solli një oktapod të madhë, që në qendër e ka Federatën Ruse, ndërka që shkatërimi Jugoslavisë e solli një kuadripod të vogël, me qenë se ka gjysmë në tentakuleve dhe është më i vogël se sa oktapodi mëm. Dhe kjo e vërtet që është historike dhe kulturore, doli në pa si asnjëherë më parë, pikrisht pas invazionit rus edhe agresionit ushtarak në Ukrainë. Pra nuk është që kemi kuptuar diçka të re, ose kemi mësuar diçka të re, por ajo që ishte aty u bë e njohur ama bashkë për secilin. Zotë kryeministër, të gjithë menduan se Serbia pas këtij agresioni rus në Ukrainë dhe kësaj lufte që po zhvillohet tani, të gjithë menduan që do të pozicionohet pro perëndimit, dhe do t'ja kthej në farfurë me shpinë në Rusisë. Ku është sot Serbia dhe a ka gjasa kjo të ndohë? E mbaj mend shumë mirë muajin mars të vitit kaluar, kur neve në Kosovë në thoshin ju lutem mbase kurseni Serbin, Beogradin, presidentin nga retorika e kritikës së ashpër, për shkak se pas datës 3 prill, kur mbahen zgjedhjet e Serbisë, ata do të ndryshojnë orientimin dhe do të jenë tërsisht të drejtuar ka perëndimi. Nuk ndodhi.
Pra, du t'i nxjerrim disa mësime. Pritjet që kanë ekzistuar ndaj presidentit aktual nga ona e perëndimit nuk janë realizuar. Kujt ja kishte marrur mendja kur ka ndodhur invazioni ushtarak i Rusisë në Ukrainë, që bëhen një vit e 4 muaj, edhe ende Serbia mbetet shteti vetëm në Evropë që nuk i vendos sanksione Rusisë. Për kundrazi, në vitin e kaluar, ata në shtator, në marginat samitit të kombëve të bashkuara, ministri punëve të jashtëm të Serbisë, Selaković aso kohe, dhe ai i Rusisë Lavrov, bën marrëveshje për koordinim në politikën e jashtëm. Pra, kur u bë asambleja e përgjithshme e kombëve të bashkuara, si çdo vit në fund të shtatorit, ata truallin amerikan e shfrytëzuan për një marrëveshje koordinuese Beograd-Moskë. Jo vetëm që si vun sanksione, po përkundrazi e bën edhe këtë. Dhe letë mos harrojmë që ka pasur edhe një element tjetër shumë negativ nga Serbia, e kjo është në fund të vitit të kaluar, emrimi i Aleksandar Vulinit, njeriut më pro-rus në skenën politike në Serbi, si shef të inteligjensës dhe shërbimit sekret Serbia. Pra, ai i cili dikur ishte nënkryetar i partisë Jull, të cilën e udhëheq te gruaja e Miloševićit Mira Markovic, sot udhëheq me shërbimin sekret, dhe ai lavdërohet që është shpikësi i termit bota serbe. Pra, marrveshja me Kremlinin për politikë të jashtme në New York në shtator dhe më pastaj në dhjetor emrimi dhe udhëheqja e bijas serbe nga Aleksandar Vulini na kanë treguar qartë se Serbia jo vetëm që s'po ndryshon drejtim, po përkundrazi po e intensifikon aktivitetin edhe funksionimin e saj në drejtimin e vjetër ku e konsiderojnë Federatën Ruse, aleatin edhe partneri kryesor. Me këtë Serbi pro-ruse, Kosova ku gjindet me këtë luftën hibride që po ndodhë? A ka koordinim regional edhe sot dhëtë jetë koordinimi regional për t'i kundërvy kësoj luftë hibride të cilën e quajmë sot? Gjatë viteve të fundit, edhe në media, edhe në politikë, po edhe në botën akademike, është diskutuar shumë për luftën hibride, duke u menduar që lufta hibride është zëvendësim për luftën. Mirë po, invazioni rusë në Ukrainë tregoj që lufta hibride nuk është zëvendësim për luftën, po është fazë përgatitore për luftën. Dhe varet prej neve, sa suksesshëm përballemi me luftën hibride në mënyrë që të mos ketë luftë. Sot në rajonin e Ballkanit, Sputniku e ka qendrën Beograd. Qysh nga prilli i vitit 2012, në Nish është e ashtu quajtur qendra humanitare ruse, me dhjetra agent e spion, të cilët pikrisht janë bartës të kësaj lufte hibride. Pra, lufta hibride në Ballkanin perëndimor e ka qendrën e vetë, e kjo është Serbia, përkatësisht Beogradi dhe Nishi. Tash, ajo qendra humanitare ruse në Nish nuk po mbyllët. Dhe për kundër thirjeve nga perëndimi, ajo vazhdon të jetë gjithnjë më aktive. Në anën tjetër, ambasadori rus në Beograd, Aleksandar Boçan Harçenko, organizon për çdo javë pritje për studentët në Beograd, për intelektualet, për gazetarët, dhe në këtë mënyrë i mbush me narrativën ruse për gjeopolitikën, për historinë e kështu me radhë. Sepse lufta hibride nuk ka të bëjë veç me lajme të rrejshme, ka të bëjë me historinë e rrejshme. Pra dëshirojnë të bëjë një revizion të historisë, me qërast interpretimin e së kaluarës të bëjnë ata në mënyrë speciale. Sepse lajme të rrejshme edhe kalojnë, por narrativat e rrejshme për historit e popujve të luftrave e të paqeve, janë tetë problematike, sepse ato janë porsi librat e historisë që mësojnë gjeneratët e reja dhe në këtë mënyrë i ndërsejnë për luftrat reja. Ne në Kosovë
jemi në komunikim dhe bashkëpunim të ngushtë me partnerët tonë perëndimor, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, Mbretërinë e Bashkuar, sidomos me NATO-n. NATO është platforma në të cilën ne më së shumti bashkëpunojmë edhe bashkërendohemi për ballafaqimin me luftën hibride. Por lufta hibride lancohet nga Serbia, sepse Serbia është me Rusinë. Pra lufta hibride nuk është e rastësishme që lancohet nga një vend i cili 56% të industrisë vetë të naftës ja ka dhënë Gazpromit, 51% të aksioneve në bazenin e gazit në Banatski Dvor në Vojvodinë, që është më i madhi në Evropën Jugendore, po ashtu ja ka dhënë Gazpromit, ja ka hapë rrugën edhe i kanë selitë të tyre përfaqësuese, Lukoili, Rosatomi, Roskosmosi, VTB Banka, Sberbank e kështu me radhë, dhe nuk bën gjithashtu të harrojmë ushtrimet e përbashkëta ushtarake, kanë qenë vetëm 2 në 2012, midis Serbisë dhe Rusisë, ndërka që në vitin 2021 kanë qenë 104. Prej 2 në 104, për më pak se një dekadë. Dhe më thonë, ajo që ka pëndodhë sot, ka qenë e përgatitur për vitet e tëra. Dhe tash ne du të jemi shumë vigilant, shumë të kujdesshëm, por në të njëjtën kohë edhe shumë të bashkuar, edhe të fort. Duhet të flasim qartë dhe në mënyrë të vendosur. Duhet të veprojmë, të jemi aktiv, sepse çfarë do tolerimi, çfarë do bujarije nga ona jonë, do të perceptohet nga autokratët verilindor. Verilindja e vendit tonë është Serbia, shteti fqinj i ynit, cili nuk nga një. Verilindja e kontinentit evropian, bashkimit evropian, është Rusia, e cila po ashtu e lufton bashkimin evropian. Pra ka një ngjashmërie të raportit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe bashkimit evropian dhe Federatës Ruse. Pra këto janë arsyet pse lufta hibride e ka gjenezën në Serbi dhe po ashtu unë do t'a kisha theksuar me këtë rast edhe aspektin historik, me qenë se në vitin 1999, kur ne jemi çliruar, me 9 qershor është bërë marrëveshja Kumanovës, ku generali serb Svetozar Marjanović e nënshkruan kapitullimin, ndaj generalit britanik Michael Jackson, dhe me datën 10 qershor është rezoluta 1244, me datën 12 qershor duhej të vinin trupat e NATO-s në Kosovë, me datën 20 qershor të largohet edhe ushtari i fundit serb, por në mbrëmjen e 11 qershorit, një oficer i ri rus, i quajtur Yunus Bek Yevkurev, që vinte nga Osetia Veriore dhe kishte marrë pjesë në luftra edhe në Osetinë Jugore Abhazinë, më vonë do të marrë pjesë edhe në Çeçeni më herët, është ky ai i cili i sjell 206 ushtarë rus prej Bosnjës dhe Hercegovinës me 30 automjete të blinduara në për rrugën Nëna Terezë këtu në Prishtinë edhe shkojnë në aeroportin e Prishtinës që të mbrrin para se të hyjnë NATO. Dhe aty mandej ka qenë gati një ballafaqim midis trupave britanike të NATO-s në njërën anë edhe trupave ruse në udhëheqjen e Yunus Bek Yevkurev në anën tjetër, ku kompromisi që është arritur ka qenë që Rusia të mos ketë një zonë operative në Kosovë, që kur që kishtë të tazëm Gjermania me qendrë në Prizren, Italia me qendrë në Pej, Shtetet e Bashkuara të Amerikës Ferizaj Gjilan, Prishtina, Britania e Madhe, ndërka që Mitrovica, Franca, pra si që kishin këto shtete zonat operative që imbulonin, Rusia o zbraps, nuk do ta kishte një të tillë, mirë po numri ushtarëve të saj rritet deri në 650. Vitin 2003, me protestat të shqiptarëve, dëbohen edhe ushtarët e fundit rus. Pse po e përmendi këtë rast? Po e përmendi këtë rast se 2 muaj më vonë, Putin vjen në pushtet në Moskë, në gusht të vitit 1999. Në
17 qershor 2000, unë kam qenë burg në Qyprin, në Serbi, kur e kam pa që Putini ka vizituar aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës edhe i ka takuar ushtarët rusë. Dhe së fundmi me 80 orë të vitit 2021, pra i bie 2 muaj e gjysë para invazionit rusë në Ukrajinë, Yunus Bekijev Kurev emrohet si numri 2 në ushtrinë ruse. Sergej Shojgu, ministri i mbrojtjes, përgjegjës për strategjinë, ndërka që Yunus Bekijev Kurev numri 2 për operacione. Pra, Putini është i obsesionuar me Kosovën, edhe shumë çka e lidh me vitin 1999 edhe intervenimin e NATO-s. Ai është tepër i indignuar që Kosova është shembull suksesi i intervenimit NATO-s, i shtetë ndërtimit demokratik dhe i zhvillimit ekonomik, ndërkaq ai është shumë i lumtur që ndërhyrja perëndimore në Afganistan edhe në Irak nuk doli aq e suksesshme. Edhe këtu Kosova e bën kontrastin e madh. Pra ai do të dëshironte që edhe Kosova të dështoj sikur se Iraku dhe Afganistan. Mirë po Kosova është shtet i pavarur, sovran, gjithnjë e më i fuqishëm, i cili nuk zbrapset e as nuk i nënshtrohet Serbisë si një regjim klient i Moskës i Kremlinit. Zotë kryeministër, kthehemi tek ngjarjet këto ditë që ndodhen në veri. Ne si ekipi dhe Gjeopostit i kemi identifikuar shkrimet së simbolit Z nëpër veturat e policisë dhe të KFOR-it. Dje kishëm rastin që kanë qenë prezent edhe gazetarët e Russia Today në Balkans në veri, po ashtu edhe disa mediume kanë paraqit disa pjestart me Maica Wagner. Në anën tjetër, KFOR-i, komandanti KFOR-it, e demanton prezencën e Wagnerit në veri të Kosovës. Cilë është ajo pjesa zyrtare, cilën mund të thënë jetë? Unë kam të qartë se Rusia është interesuar për destabilizimin e Ballkanit dhe për këtë e përdor Serbinë. Mirë po në anën tjetër, edhe Serbia është e gatshme që vazhdimisht të ngacmoj fqinjet herë Bosnjë dhe Hercegovinën, herë Malnezi, herë Kosovën, sepse vetëm në këtë mënyrë ajo mund të shmangë vëmendjen nga kriza e brendshme që ka, sepse asë një popull nuk mund të qëndrojë gjatë pa liri. Qytetarët në Serbi nuk janë të lirë, sepse Serbia nuk është vend demokratik, edhe Freedom House thotë që është regjim hibrid, për bindjen time është autokraci e pastër. Andaj, kriza në cilën ndodhet autokracia, sepse popujt edhe qytetarët duan të jenë të lirë, natyrisht që do të mund të zbutet sa duke shkaktuar probleme në fëqinësi. Tash, fakti që ata duan të shkaktuin probleme, nuk do duhej që ne të lëshojmë pe vetëm që ata të mos shkaktojnë probleme. Nëse ata duan të shkaktojnë probleme, ne duhet të rezistojmë tendencës së tyre. Mirë po jo me kushtin e nënshtrimit të. Në këtë aspekt, pa dyshim që edhe ujqit e natës, edhe Wagnerët kanë qenë në rajonin e Ballkanit, janë në Serbi, dhe ne kemi të dhëna se kanë qenë gjatë muajt 10 orë në veri të Kosovës, e tash po i mbledhëm edhe të dhënat për ndikimin e tyre eventual në sulmet e 26 dhe 29 muajt, kundër policisë sonë, ushtarëve të NATO-s edhe gazetarëve. Bëhet fjalë përgjithsisht për njerëz të cilët jo vetëm si janë kriminel, të cilët kanë bërë krime, por të cilët hapuri e thonë se do të bëni sërish krime. Konkretisht, një ndër parullat që brohoritej me 26 maj, ishte vrite, ubi. Nuk jam të protesta paqësore, me djeg veturat policis, të bërtas është vrite, me bandët të orkestruara nga Beogradu që paguhen prej atje dhe prej andej dhe i morën direktivat. Këto veç se protesta paqësore nuk jam. Prandaj, këta persona, këta ekstremista që
5 për tyre janë në burg, ndërka që edhe rrëth 30 për tyre i kemi identifikuar, me siguri që janë njerës të tilë të cilët Kremlini shë shancën e vetë. Me qenë se bëhet fjallë për ideologi të së djathës ekstreme, nacional shoviniste, sërbomode, e cila e adhuron edhe Miloševićin, edhe Putinin. Pra, kjo adhurim i Miloševićit edhe i Putinit si ideologi, si figura të ideologjisë së tyre, natyrisht që është shumë joshës për grupet paramilitare, terroriste, gjenocidale, si kurse puna e Wagnerit. Ajo është farë kemi parë ne në Zveçan, ajo është një lloj milicie fashiste, ku kishte edhe serb të cilët janë polis në Serbi dhe kanë ardhur që të bëjnë dhunë në Kosovë. Janë tri kategori të qytetarëve në këto trazira të dhunshme. Kategoria e parë janë mbrojtja civile, e ku hynë edhe polisët nga Serbia, elementet dhe gjendarmëris të Rusis, që janë adhurus të Rusis e kështu më radhë. Kategoria e dytë janë punëtor të administratës publike që e kanë të detyruar të dalin në tashtu quajtur atë protesta, sepse për ndryshe humbin vendin e punës. Dhe kategoria e tretë janë punëtorët në kompanitë private, të disa prej kontrabandistëve kriminalëve kryesorë, si Milan Radojčić dhe Zvonko Veselinović, të cilët detyrohen që të shkojnë në sheshin para ndërtesës së komunës e të jenë të dhunshëm, ndërkaq tek vendi i tyre i punës në kompani private, të këtyre kriminalëve multimilionerë, ju shkruan se kanë marrë detpushimin. Këto janë tri kategoritë kryesore. Tash, mund të vijë edhe në i qytetar si individ, për ata e bëjnë një pakistë papërfillshme. Janë këto tri kategori të cilat po i bëjnë këto trazira. Dhe këto trazira po i bëjnë, sepse po e shohin që Kosova është shtet, që Kosova ka polici profesionale, që ne jemi vend demokratik, që po zhvillohemi, ndërka që ata e duan ndarjen e Kosovës. Ata e duan coptimin e Kosovës. Ky është synimi i qartë i tyre. Shkëmbimi territorial ka qenë emërtimi për ndarjen e Kosovës, i cili do të josht edhe disa shqiptarë që të hynin në të. Ata prej këti projektit të dështuar nuk kanë hequr dorë në formë një ideje. Po kjo ideje për të ardhë në shprejje mund të bëhet vetëm në përmjet dhunës. Dikur ka mundur të vinë shprejhe edhe në përmjet bisedimeve për shkëmbim territorial në ndarjen e Kosovës. Sot kjo ide mund të vijë në shprehje vetëm nëpërmjet dhunës. Edhe këtë ne jemi duke e parë. Dhe këtë duhet ta zbrapsim, edhe për këtë në nevojitet neve ndihma e partnerëve dhe miqve tonë ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, NATO-s, Mbretërisë së Bashkuar e kështu me radhë. Ne do të ja dalim, do të jemi të suksesshëm. Dhe unë jam shumë optimist për këtë gjë. Por duhet të jemi bashk, të fortë, të palëkundshëm, sepse situata kur nuk ka qenë më e qartë, sepse nevojitet asgjë më shumë, as më pak, se sa sundimi i ligjit dhe kushtetueshmëria në diku 1/6 e territorit të Kosovës që është mbi lumin i bërë. Kryeministri dhe për fund e përmendet Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këto dhe qytetarët e Kosovës kanë pa, ndoshta një mos pajtim, dhe Kosova si një shtetë më pro-Europian, më pro-Amerikan e Evropë, a i garanton kryeministri Kosovës qytetarëve që këto marrëdhënie janë do të zhvillohen në mënyrë më të mirë? Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me ambasadorët e Quintit në Kosovë dhe natyrisht që kur u njoh procesi zgjedhor, të cilin e patëm shtyrë për 4 muaj në 4 komunat në veri, kur u njoh rezultati, kur u njoh betimi, ne nuk kishim tjetër zgjidhje përveç sekretarët të fillojnë punën në vendin e tyre. Nëse sekretarët do të fillonin punën në për shtëpi private, ky do të ishte betonim i fuqisë së strukturave paralele ilegale atje. Ne nuk mund të bëjmë struktura paralele strukturave paralele. Pra, ishim në një situatë të vështirë, ku nuk ishte zgjidhje ideale.
Mirë po, me gjithatë mendoj që kemi vepruar mirë, ne jemi shumë falendërues për gjithë ndihmën edhe mbështetjen që na e kanë dhënë, edhe po na japin. Nga një herë mund të ketë ndonjë dallim në çësje, nga një herë mund të ketë ndonjë dallim në elemente taktike, le të themi, të operacioneve që zhvillojmë, mirë po sa i përket vlerave, qëllimeve, interesave, bindjeve, vizioneve, ne nuk kemi absolutisht asnjë dallim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Zoti kryeministër, faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit shumë dhe ju për mundësinë.